إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه من خلقه. E falenderojmë pafund të madhin Zot I qofshim fal. Vëllezër motra të nderuara, nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit I themi Atij I cili na krijoi të falenderojmë, të madhërojmë dhe të lartësojmë pafund. Për shkak se e para falenderimet, madhërimet, lartësimet ai I meriton se është ai që është. Pra është I përsosuri, I madhi, I gjithfuqishmi, I gjithpushteshmi, më I bukuri. Pra Allahu Gjelleshanu. E dyta falenderimet pafundme për të janë sepse na krijoi neve. Na bëri për muslimanëve dhe muslimaneve, për besimtarëve dhe besimtareve. Themi si në çdo xhuma I madhi, Zot na ruaj nga e keqja e punëve tona dhe e veteve tona. Se vëllezër motra të nderuara nuk e shkatron njeriu asgjë përveç se e keqja që grumbullon shpirt dhe e praktikon atë në jetë. Dëshmojmë me dëshminë e madhe. Dhe këtë e themi me I vërtetësi të madhe dhe me I pasion të madh që sunduesi I madh I gjithësisë është një dhe një I vetëm. Në krijimet madhështore të Tij edhe vetëm Atij takon adhurimi I plot. Pa ortak edhe pa shok. Dëshmojmë që Muhamedi alayhi salam ishte njeri si gjithë ne I veçuar me shpallë hyjnore, I veçuar me Kur'an, I veçuar me Islam. Vëllezër motra të nderuara, këshilloj veten time në radh parë dhe ju për të qenë rrugë në drejt islame, për të përpjekur me qenë njerëz të mirë dhe të devotshëm përpara se të vijë dita që duhet më udhëtu ke I madhi Zoti I qofshin fal. Sot do flasim për një episod e përmend Kurani famlart, në fakt si performancë në xhenet tregohet në forma ndryshme dhe për situata ndryshme, ne do të flasim vetëm për një situatë. Thot sunduesi I madh I gjithësisë në Kur'anin famlart, fa aghbala ba'dhuhum ala ba'dhi yatasaalun. Thot kur janë stabilizuar njerëzit në xhenet, bëjnë biseda ndryshme me njëri tjetrin. Dhe Zoti I gjithësisë në këtë rast po flet në Kur'an sura Safat, por vetëm për një specifik, për një rast. Një nga gjërat për shembull të bukura në xhenet është që njerëzit flasin për atë që ka ndodhur në këtë botë. Për jetën. Po në xhenet s'ka problem fare sepse gjithë jetën e kemi kaset, do me pa shive. Edhe kur ti ke qenë fëmijë I vogël, sa ke dal nga barku I nënës tënde që ti s'ke pas mundësi më e pa këtu e shef në xhenet sa regjistruar çdo gjë. Kjo është kënaqësi e veçantë. I gjë e cila ti s'ke pas mundësi në këtë botë. Dhe nga çasti që ti dole nga barku I nënës tënde apo dole më gjithë derisa dhe shpirt është kaseta e jetës aty ke I madhi Zoti tim në xhenet kur dush. E shikon. Në të njëjtën kohë një nga kënaqësitë e xhenetit është kur xhenetlit bisedojnë, biseda ndryshme dhe ne po flasim për një rast që e ka specifikuar dhe e ka veçuar Zoti I gjithësisë në Kur'an. Tha fa akhbala ba'dhuhum ala ba'dhi yatasaalun. Tha janë me njëri tjetrin ballë për ballë, njëri tjetrit dhe bisedojnë. Thot njëri prej tyre, sura Safat, tha kam pasi I shok në atë botë. Për këtu, kam pasi shok në dynja. Inni kanë li qarin, tha kam pasi shok. Atje. Zullumqari I madh ka qenë. Problematiku madh ka qenë. Komenti, kjo është kuptimi. Pse? Se ky kishte qenë shoku vet, kishte qenë jo besimtar. Por jo besimtarët ndahen në dy. Ka ca që janë të butë. Thot beso, s'besoj. Po nuk të bezdis. Nuk të shqetëson. Nuk do të me të mashtru. Nuk bëhet shejtan komplet që me të thonë ty që ti je në gabim bohu dhe ti kështu si unë. Ky kishte qenë nga këto dytët se kishte lënë gjithë jetën as I cas vetë se kishte fol sikur me fol shejtani mallkum vet, leje këtë punë se s'bën. Leje fen se si avlen.
ka botë tjetër që e ke ignorant, sikur me qenë 2017 në këtë botë. Ne i dëgjojmë për ditë, sikur me qenë sot. Edhe tregojnë tefsiret e Kuranit që ky muslimani e begatofti i madhi Zot që e ka tregu Zoti që takojnë në xhennet, do e çojë i madhi Zot në xhennet, kishte qenë tregtar dhe me këtë shokun kishin biznes bashk. Edhe mbasi kohë kishin shtu pasuri goxha të dy, ndahen. Njëri vazhdon jetën, tjetri vazhdon jetën e vet. Sprova e parë që ju bë, o që sa herë takote, i përmendte çfarë kishte bler nga dynjaja, i përmendte se si ishte zhyt në dynja, i përmendte me sa femra ishte taku, me sa femra ishte afru, edhe me çfarë nga dynjaja kishte ndërtu. Ky muslimani kishte begatu i madhi Zot që vizion me shku në xhenet. Edhe i thoshte, lej femrat se s'çojnë kërkund. Kush pa hajër? Kush pa hajër duke bërë si Don Juan? Askush, vetë se u turpru. Jo për kam bërë, i thote një vilë të madhe, i tha leje këte, po bërë atë që bërë unë, çfarë bën ti? Tha, për veten time e çoj një pjesë, për familjen time e nderoj, nuk i mungon gjë, po shikoj me bot diçka për fenë të madhit Zot, t'ja dërgojmë Islamin njerëzve. Që e ke ignorant, i thoshte. Ti si e ke mirë. E pse i bën këto vepra të mira? Kurani jep sinjal, këto janë tefsiret pastaj. Tha, pse i bën këto vepra të mira? Pse ti përmban moral? Pse ti nuk harxhon gjithë pasurinë për vila, për kopshte, për këtu, po jep edhe për të varfrit, për njerëzit nevojë, apo për tu përshpërnda feja e të madhit Zot? Çfarë syr? Tha, në xhennet du me shku. Tha, ti se ke pa xhennetin. Të erdhi na një nga xhenneti dhe të foli, si me qenë sot. I keni gjuhë këto që vite studimet tonat, libra rjesht të lexuar duhet me na i hudh në tokë me i fjali boshe. Kush erdhi prej andej? Kush je ti të flasësh shu? Foli njoni, tha, kush erdhi nga atje? Mora vesh edhe gruaja e rifte në shtëpi. Kush je ti? Shokët e tallcin jashtë kur dilte. Do të me bëj ironi me fen. Kur farë njeriu s'ishte? Gjithë jetën e mashtrojshin, gjithë jetën pa asnjë lloj statusi, gjithë jetën pa asnjë lloj dinjiteti, gjithë jetën pa asnjë libër të hapur, do të më bëj ironi. Kush erdhi prej atje? Kush je ti që shtron pyetje? Ti si e kurkushi, ti si askushi, ti ke qenë askushi dhe Zoti solli në ekzistencë. Kush je ti që shtron pyetje boshe? Kush je ti që bën ironi? Ti si askushi në fakt. Ti duhet më e marr më shtrut. I njeri i mençur dhe njeri me edukat nuk shtron kështu. Po minimumi pyet. Kush janë argumentet me besu botën tjetër? Kush erdhi nga atje? Se gjithë jetën me këtë fjali e ke fillu kur ishe 15 vjeç adoleshent dhe me këtë do me mbyll derisa të desësh, pa lexuar libër, pa pyeti teolog, pa dëgjuar ligjerat. Si do, pa i rendit herë argumentet ka apo s'ka botë tjetër, e zgjidhen njerëzit i pjesë e vogël e tyre me atë vogëlsinë e fjalës që e nxjerrin. Kush erdhi nga atje me na thon? Kush je ti që do të vi dikush nga ne? Çfarë privilegjesh ke ti? Kush je ti? Çfarë vendos ti nga kriteret e kësaj bote? Ti s'ke qeni Zoti me vonë sytë tuaj për t'i vuni Zotin ballë se je askushi. Mos kishe vendos ai me arë nga i pi ujë në këtë botë, ti s'kishe për qenë fare. Vjen, të nderon, me mirësitë e veta të mbulon dhe të begaton dhe bën si ironik. S'ka vlerë. Kështu ishte ky. Tha, a pe gjot xhennet? Tha, s'je ke mirë. Pas ke mbasi të bëjmë eshtra. Dhe mbasi të vdesim, do ringjallemi, kjo është aja. Çka ka këtu? Edhe shkencëtarët po shpresojnë sot me anë hinqelizë të bëjnë klonimin, ta bëjnë prapë personin. Çka ka këtu? Jo më të thjesht s'ka. O yaqulul insanu idha ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Thot njeriu, thot Kurani, klasën e parë ka, thot njeriu do të ringjallen prapë mbasi vdes, po ai që të kryerën e parë, kryerën herën e dytë, mbaroi historia, pse çuditesh? Ai e prezant sot po, atë ka bëj herë po, çfarë problemi ka herën e dytë? Pse bën si filozof kot? Pse mashtrohesh ditë për ditë duke thënë kush më tha? Logjiko, pastrohu,
kupto dhe dije që bota tjetër nuk i shpëton dot, sepse nuk i vendos ti si të sollin këtë botë do të çojë atje. Dhe në të njëjtën kohë nuk ta kalon dorë ty formën me ta sjell nga atje, por ka argumentet e veta. Ta tregojnë Kur'an, ta tregojnë Ungjil, ta tregojnë Zebur, ta tregojnë Teurat, ta shpjegojnë ty këtë Ademi alayhis salam, Nuh alayhis salam, Ibrahimi alayhis salam, Musa alayhis salam, Isa alayhis salam, Muhamedi alayhis salam, Zekeria alayhis salam, Yahya alayhis salam, Isa alayhis salam, ta tregun profetët me radhë që i përmend Kurani famlar dhe i 144.000 që pretendohet. Kush je ti që shtron pyetje kot? Mos gënje veten. Por disa ndikohen. Me a thon sot muslimanëve 50% ngelin. Kush erdhi nga ne? I pjesë nga ne thonë pas ka drejt, kush erdhi? Ky e kishte beku i madh i Zot. Dhe kjo nuk ishte sprov. Kishte dialogu që kishte me këtë person, ky që ishte në xhenet tashmë. Dhe ky folte për besimin, ai do të më vut në njohje, i thoshte nuk jetohet pa femra. Ky i thoshte të mjafton bashkëshortja. Bëu njëri me mend, se nuk ka pashat madhin Zot, dëgjoje. Edhe evolon jetë. Nuk ka kënaqësi më të madhe shpirtërore, mendore, psikologjike, jetësore, morale, etike se sa ti mos t'i kesh hyrë askujt në hak në këtë botë në aspektin moral. Është mrekullie, nuk e ndjen dot ti se të kanë mashtruar që mdjep ty. Shim klas stati kanë mashtruar femrat sot. Ku e ke dashurin i thotë edhe nëna nga herë shtëpi. Ja subhanallah al-azim. Ajo akoma s'ka hyrë në jetë, akoma s'ka eksperiencë, akoma s'ka kuptuar kur gjë, akoma s'di ç'është familja. Qofse që në klas 6, që në klas 7, që në klas 8, që në klas 9, që në gjimnaz, fillon merret me këto gjëra, s'ka më familje këtu. Është shpërbër ajo. E ka humb vlerën ajo. Dhe është bërë femra eksperiment, nuk është bërë më njëri krijesë dallume nga i madhi Zot. Tha harxhoje pasurinë në epshe dhe pasione. Tha jo, atë e çojnë hajër në familje dhe e çojnë në hajrin e Islamit. Ky ishte dialogu, por ky që ishte në xhenet i thot, e kam pas këtë shok. Derisa dha shpirt, tha ishte jo besimtar. Edhe i thot shokëve të vet, a shofi mirë në xhenem ku e ka çuar i madhi Zot xhelleshanu e xhelle xhelalu. Shofi mirë. Thot u ngretën si kolosë të mëdhej të xhenetit. Këto gjithë bashkë me këtë që e kishte ndodhur historia. Fatala faraahu fi sawa'il jahim. Thot Zoti në Kur'an, që si lëviz presja. Tha u ngretën dhe pan në mesin e zjarrit të xhenemit e pan atë. Sa e pa, komunikoi. Joja parë që i tha, tallahi in kunte laturdin, laula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Tha, për Zotin, tallahi, për të madhin Zot, ishe duke më humbë dhe mu, mos të kishte qenë mirësia e Zotit që mbajti në udhëzim dhe isha bashkë me ty zjarrin e xhenemit. Kështu i ka thënë. Komentuesit e Kuranit thonë sepse ku sprovu, se deri këtu sprovu, se muslimani është i qartë, veçanti muslimani i dishëm, i kuptueshëm, i logjikshëm, vizionar, perceptues, analizues, që jeton tamam me edukatën islame. Por ky vazhdon të bën të kënaqësinë, Zoti i dha i sprov këtij, u varfru për i far kohë. Dhe takon rrugë. Ky vazhdohet me qefet, me gjërat, edhe me lekun, ky u varfru për të takoj ndodhi i sprov në biznes. Kur e pa, ishte i mërzit, i përçasin. I tha, qa ke? Tha, biznesi smeti, jam i shik vështirë. Tha, të nimoj unë. Por të pa ta thoni, tha, kjo rrugë, ky jo besimtari, kjo rrugë nuk të qonë askund. Shive unë, me femna, me kështu, shiku jam, ky. Këtu u sprovu ky. Se i tha, qofse do me të një muja besimtari, qofse do me të çu përpara, t'jap, leje këtë besim ma tani, mos më përmend mos Zot ma. Mos më bë mua bete prallash për botën tjetër tani. Po hajde. Hajde vazhdojmë jetën siç e bëj unë. E unë po ju them pashat madhi Zot. Kanë thënë ulemat e Islamit, mos u shoqëro me njeriu e keq. Mos u shoqëro me njeriu që të humb, qof dhe një. Kanë thënë është një çantë e madhe me mollë të mira. Ke shumë shok të mirë. Një mollë e kalbur me krimba, gjithë çanta, gjithë mollët që janë çantë kalben. As i shok mos e mat keq se të huton, të mashtron, gjen dobësi, edhe vetëm kur të largon nga besimi, kur ta marrësh vesh ti s'ka më vlerë. Njoh shumun që i ka mashtruar dikush janë largu, kanë një dashuri për t'u kthyr, s'ja ban zemra më. Se shejtani i ka mashtruar deri në atë pikë sa thonë sa bukur ishim, s'kan forcë më. Se s'mund të luash më futboll 80 vjeç. S'kan më fuqi më të majnë peshën e madhe të amanetit islam dhe kanë ngel në klas.
mos e man as një shok, qoftë dhe një të keq, shoqërohu me njerëz të mirë. Shoqërohu me njerëz që të thënë fjalë të mira, shoqërohu me njerëz që të kujtojnë madhin Zot, shoqërohu me njerëz që të japin këshilla pozitive, që të japin optimizëm, që të thënë një gjë që të vlen për jetën, jo ignorant. Jo njerëz pasion që s'din kur gjë. S'kan kuptuar si gjë nga jeta kësaj bote, domethënë dhe mend, është çudi e madhe. Kur gjë s'ka bë sa e takon të jep këshilla. Rrimër zotëri, ndërto veten njerëz, po ndërtove veten ke dhënë këshill me jetë, s'ke nevojë me fol. Dhe ky kur i tha që le besimin ai, këtu u vendos, këtu shkojnë në xhenet. Tha kështu, këto janë kushtet me ndihmu, s'kam nevojë, mjaftoni i madh i Zot. E ja hapi Zoti mas i varkohet se Zoti është furnizuesi i madh dhe vazhdoi jeta, ky vdiq shkoi në xhenet, ky vdiq e pan në zjarrin e xhenemit, në mes të xhenemit e pan. E ti mos u çudit fare, sepse kështu janë kriju këto punë. Elhamdulillah që sot adhurohet i madh i Zot dhe kjo është esenca e jetës. Po ta shikosh vëlla dhe motër të begatoft i madh i Zot, ndoshta se ke bërë ndonjëherë këtë analizë. Emri më i madh, dhe kjo është në fakt kuptimi më i madh që ka jeta. Emri më i madh që përmendet sot në botë dhe më shumë se sa çdo emër tjetër është emri Allah. Me matematik, jo nga dëshira jonë. Sot në botë janë 3.600.000 xhamia. Dëgjoje këtë. Sot në botë janë 3.600.000 xhamia. Vetëm muezinët e xhamiave i begatoft i madh i Zot 200 milion herë përmendin Allahun vetëm në ezan. 11 herë në ezan përmendet emri Allah, 55 në 5 vakte, boja llogarin 3.600.000 xhamia 200 milion herë. Po s'ka mbaru se Zoti i gjithësisë nuk është milion, është miliard. Po vetëm nga xhamia dhe nga ezani muhammedije, Allahu i madhërisëm lavdërohet, madhërohet 200 milion herë në ditë. Por kjo është pak, se unë një llogaritë thjesht do ta bëj ty që sot janë 1,5 miliard deri në 2 miliard musliman në botë. Hiqi me shumicë ato që falin vetëm Bajramin, hiqin me shumicë ato që falin vetëm Gjuman, hiqi ato që vinë më shumë vetëm në Ramazan, dhe milen nga këto 2 miliard vetëm 100 milion milen që falin 5 vakte, dhe këto 100 milion e përmendin minimumi Zotin e gjithësisë, po e shtoj mos e vetëm te spijet janë më shumë, po jap një minimale të asaj. Këto 100 milion e përmendin Zotin 500 herë, fjalën Allah 500 herë në ditë, me namazet e tyre, me synet e tyre, me farzet e tyre, me tespijet e tyre, me ditën e tyre, me leximin e Kuranit, vetëm 500 herë, 100 milion për 500 bëjmë 50 miliardë herë përmendet i madh i Zot. Dhe prandaj ekziston kjo botë. Dhe kjo është esenca në fakt i qofshim falë. Po kjo don të ecësh me Islam, jo të ngelesh në glas, jo të ngelesh në vend. Sepse sot i pjesë e madhe kanë humb. S'kuptojnë kur gjë. Universin e krijoi ai, çdo gjë e krijoi ai, njerëzimin e krijoi ai, 7 miliardë krijoi ai, miliardë gjallësave krijoi ai. Gjithë ditën flitet për futboll. Gjithë ditën flitet se kush femër u zhvesh. Po u zhveshe merr fam, po s'u zhveshe si e kur gjë. Gjithë ditën për aktor, gjithë ditës për muzikant. E ç'kuptim ka bota me këtë? Ja unë po të them ty që ka shumë e madhe industri futbolli përmendën ai shumë, nga i piku i kanë ardhur. U zhvesh filan femër u zhvesh pak më shumë. Sepse kjo femër nuk ka, është civilizuar shumë u zhveshje tëra. Për shembull, ignorancë e shikon çdo ditë. Ç'është ajo? Ai do plaket, ai do vdes. Sa i takon të prezantohet kaq shumë, a këtij futbollisti i takon të prezantohet kaq shumë që kanë ardhur nga i pik ujë, apo ai që është i përsosur dhe ka qenë gjithmonë dhe do të jetë gjithmonë dhe është i përjetshëm. Përmenden kaq shumë politikanët, përmenden kaq shumë aktorët, përmenden kaq shumë muzikantët. Në varr do shkojnë që të gjithë. Problemi është si të mendojmë të japim famën atij që s'e skur, atij që është Zoti i Madhërisëm, atij që i takon deri dhe lavdia, atij që krijon, atij që lind, atij që jep jetë dikujt dhe vetë nuk vdes kurrë. Kjo është esenca. Ishte ai dietari edhe mreti po mbante një gosti, edhe mori me majt fjalimin. Po fjalimi ishte i gjatë. Edhe ky i pa njerëzit, njëri interesagji, tjetri servil, tjetri aq shumë ju nështrote sa po t'i thotë ai me i fal 50 vakte 500 i falte. Ti thotë dikujt që do t'i jap një qese të madhe me flori, gjithë natën u falte për mretin. Dhe erdhi turp nga sa i di si është kjo punë. Kjo punë është varë sa të nderoz Zotin kuptim.
Sa më shumë të nderon i madhi Zot në kuptim, aq më shumë ti e kupton sa i vogël është njeriu dhe ti vetë, dhe aq më shumë e madhëron sunduesin e madh gjithësisë. Sa më i vogël, sa më i mbarum, ke politikani, ke mbreti, ke i vogli, ke këngëtari, ke futbollisti, këtu ngel. Dhe ky u mërzit shumë. Gjatë fjalimit e zgjati mbreti shumë, tha du 5 minuta leje. Dhe hiku. Dhe ky u afru ke këshilltari, tha ku shkoj? Tha shkoj për nevojat e tij personale. Dhe ky gjeti rastin edhe ju drejtu, o njerëz që ju doni madhi Zot. Mretin që ju e lartësoni kaq shumë se vazhdoi dot fjalimin se ka nevojat e tija. Ky është njeriu. Kaq është njeriu. I njeri që do të kryejë nevojat e tij personale, ka mbaru badhurimin ndaj tij se është turp. Ai smaroi dot fjalimin. Ky është njeriu. Nuk i takon pra ti bësh ti servilizëm. Nuk i takon që ti të rish sikur kush është. Sa është njeri, ka një kufi. E madhi Zot është i pakufishëm. A e kuptove në jerë ti sundusin e madh gjithësisë? Te bareke alladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kush është ai? Tha i begatshëm është ai që sundimi i gjithë është në dorën e tij dhe ai është i gjithfuqishëm për çdo send. A lexove na herë, a kuptove na herë, thua ai Zoti është një, të gjithë kanë nevojë për të, ai nuk ka nevojë për kënd, as nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur, atij askush nuk i është i barabartë. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Ai është i pari që s'ka fillim i fundit, që s'ka mbarim, është i gjithdijshëm për çdo gjë. A lexove na herë në Kur'anin famlar ajetin Kursi, Allahu la ilaha illa hu, thot Zoti është një dhe një vetëm, i gjalli dhe i përjetshëm, nuk e ka pas koti as gjumi, çfarë kanë qejë dhe në tokë është vetëm dorën e tij. Kush mund të ndërmjetësojë tek ai post me lejen e tij? Atij takon ta di të tashme dhe të ardhme nga dituria e tij, të tjerë din ai sa dëshiron ai. Kursia e tij ka përfshirë qejtë dhe tokën. Nuk i vjen rënd atit kujdeset thot për qejtë dhe për tokën, ai është i larti, ai është i madhërishmi. Hu Allahu alladhi la ilaha illa hu. Thuaj ai është Zoti një dhe një vetëm, ar-Rahmanul ghaibi wa shahada huwa ar-Rahmanur Rahim. E din të fshetën dhe e din dukshmën, është mëshiruesi, është mëshirbërësi. Hu Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malikul Quddus. Ai është sunduesi, ai është i shenjtë, ai është i paqshmi, ai është i gjithfuqishmi, ai është i gjithpushteshmi, ai është i larti, ai është i madhërishmi. Hu Allahu alladhi la ilaha illa hu. Ai është Zoti një dhe një vetëm, krijuesi, shpikësi, formësuesi, atij takojnë emrat më të lartë. Kurani thot: "Kul ud'ullaha wa ud'ir-Rahman, ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna." Thirreni Allah atë. I qofshim fal. Thirreni Allah po deshet. Thirreni i gjithë mëshirshëm, atij takojnë emrat më të bukur. Ky ja vlen ta adurohet. Mos u mashtro, vlla dhe motër begatofti i madh i Zot, mos u mashtro. Futu në mirësinë e dashurisë hyjnore. Dhe lajmërojini njerëzit që Zoti i don. Shpjegojani atë. Dhe thuajnë, duhet më i thonë njerëzis, mos e humni kohën më. Sepse në këtë botë mund bëhesh i dashur i Zotit gjithësisë. Në këtë botë mund bëhesh një fisnik. Në këtë botë mund bëhesh një i mençur. Në këtë botë mund bëhesh njëri i dalluar. Në këtë botë mund t'japësh kontributet mëdha. Kjo botë nuk duhet të humbur, se është një arë që mbjell për të fituar xhennetet e përjetshme. Do të më thonë njerëzis që bota nuk mbaron me vdekjen. Ajo nuk është fundi, ajo është fillimi i një jete të pafundme. Do të më thonë që i madhi i Zot na pret ditën e gjykimit dhe do dalim përpara atij dhe me veprat duhet me pas kujdes. Duhet sa të kemi mundësi, ju begatofti i madhi i Zot në familjet juaja kudo që jeni, me i nxjerr njerëzit nga kjo huti dhe me i nxjerr njerëzit nga adhurimit e idhujve të vegjël në sundusin e madh gjithësisë i qofshin fal. Çai tha ky njeri kur e pa, Tallahi in kunte la turdin, pasha të madhin Zot tha, deshna humbe. Laula ni'matu rabbi la kuntu min al-muhdarin. Mos më kishte bekuar i madhi Zot, mos më kishte mbuluar i madhi Zot me të mirat e tij, do kisha qenë dhe unë zjarr në xhenemit me ty. Tha fema, shive sa e fema nahnu bi menjitin. Tha mësoje i gjot ti që je në xhenem. Ta mësojmë i gjot ne që jemi këtu. Tha ne në xhenet, tha nuk vdesim ma. Thojnë dietarët, la ilaha illallah. Tha ç'ky njeri çfarë shtyri që ka i xheneti Allahut mëndshëm gjitha të mirat. Aty që kur hyhet ke dera është bekim. Ridwani që i pret thot selamun aleikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Tha o sa mirë paqja e Zotit qoftë mbi ju për durimin, hyni në vendin e begat. Selamun aleikum tibtum fadkhuluha khalidin. Miraset e tregon Kurani thot paqja qoftë mbi ju lum për veprat e mira që bëhet. Hyni në botën e përjetshme. Njerëzit hutohen nga bukuria e dyrëve të xhenetit, thot ai mos u hutoni, vazhdoni. Ky është fillimi, por çka brenda është shumë më e bukur se sa ajo. Megjithatë,
vëlla dhe motër të bekatoftë i madhi Zot, çdo gjë e humb vlerën nëse e ka fundin. Xheneti jashtë po nëse ka vdekje ç'a humb. Jo, la ilahe, ky është Allahu madhnushëm. Me këto janë konceptet gjigante me nxjerr njerëzit nga utimi. Domethënë, gjitha këto mirësitë pafund me xhenetit, ky nga këto edhe pamjen e të madhit Zot nuk ja përmendi. Shej, u feman nahdu bi men yetin. Tha o ti, tu ku na sheh me këto mirësitë pafundme, s'ka vdekje më. E thonë dietarët përmendi këtë, sepse çdo e mirë po pati fund e humb vlerën. Xheneti është i përjetshëm. Thot Zoti i Gjithësisë, inna hadha lahu al-fawzul azim. Futet Zoti i Gjithësisë tani shpjegoj. Tha, kjo me u bekun këtë botë dhe me shkun xhenetet e përjetshme, kjo është fitoria e madhe. Pastaj i tha njerëzve të mençur, njerëzve të begat, meshkuj apo femra, besimtar apo besimtare, musliman apo muslimane, ju drejtu Zoti i Gjithësisë dhe i tha, o ju të fisnik, o ju besimtar, o ju të mirë, o ju të këndshëm, o ju të mençur, o ju të zgjuar, o ju që jeni njerëzit që doni të fitoni dy botrat, këtu kështu punësh të mira, duaj që të bani që t'ju bekoj. Limithli hala, feljamelur amilin. Tha punë të mira kështu siç po ju mësoj, kështu duhet me i boju. Ato që janë të mirë, të mençur, të kuptueshëm, ato që janë musliman real, jo mashtrues, jo intrigant, jo me 10 fytyra, ato që janë të vërtetët. Dhe gjëja më e madhe, thojnë ulemat për ta mbyllur sot hutben, la ulani me tu rabbi. Tha, çdo gjë ku kthehet. A un jam i fortë un shumë. Tjetri thot s'ka si unë. Njëri thot s'ka më të bukur se unë. Tjetri thot jam më i fuqishmi. Tjetri thot jam më i mençuri. Tjetri thot jam më i pasuri. Tjetri thot jam më i përshtatshëm. Muslimani dhe muslimane e vërtet thojnë, mos ishte mirësia të madhit Zot, unë kur sisa. Çdo gjë që arrit, faleminderit i madhi Zot të qofsha fal. Dhe e mbyll me një gjë, do ta them edhe këtë. Shkoi i tha Sundusi i madhi Gjithësisë. Jo i tregoj me shumë kënaqësi. I madhi Sundusi i botrave për të na mësuar neve, e dërgoi i engjëll ke 3 vet. Njëri ishte me lebroz, tjetri ishte me smundjen e kokës, tjetri ishte i verbër. Shkoi ke i pari dhe e pa në pikë të halli, tha çfarë dëshire don ti nga i madhi Zot. Tha ai më thon drejtën smundjen e lëkurës me mshëru, me ma bën lëkurën të mirë, të pastër, të rregull të bardhë, o Zot më nuk dua asgjë. Tha je i kënaq po, me lenë të madhit Zot e shëroj. Tha çfarë don nga pasuria? Tha mas kësaj dhe pasuri, tha fol, edhe ja dha pasuri. E mushim pasuri. Po nga herë zullumqari s'duhet me i dhon. Nga kjo do mësojmë që jo të gjithë meritojnë më u bë të pasur. Edhe vazhdoi jetën, e pa Zoti me të mirat e veta. Shkoi ai me smundjen e kokës. I tha çfarë don? Me çfarë do të bekoj i madhi Zot, të shikoj i madhi Zot me mirësitë e veta? Tha me mshiru mu këtu. Kishte problem me flokët, me gjërat, me kokën. Edhe e shëroi. Tha çfarë don nga pasuria? Tha dhe pasuri, tha dhe pasuri. Ky është Zoti i madh, edhe ja dha. Çfarë kërkoi? I shkoi këtij të verbrit. Subhanallahu al-azim, ne shikojmë. Qofshim fal. Mos thuaj më kush erdhi nga bota tjetër se bësh njëri i turpshëm. Po thuaj herë kush më dha dritë në syve. Mos më thuaj mua se ka botë tjetër edhe mos më bësh ironik, po thuaj herë kush më dha mundësi të thith oksigjenin. Që i hedh Zoti falas me miliarda tonelada oksigjen që ne thithim dhe të jetojmë kaq mirë. Merr vesh herë kush dha duart e këmbët, mos më bën filozofi dhe bindu herë kush t'i dha 100 miliard qeliza që i ken trupin ton. Pastaj hajde fol me ne. I verbër. I tha çfarë don ti t'japi i madhi Zot? Tha shikim drejt në syve. Elhamdulillah që i madhi Zot na e ka dhënë. Edhe ja dha, çfarë don nga pasuria? Tha mas syve pasuri mos ka më të madhe. Tha çfarë don nga pasuria dhe ja dha. Është hadithi vërtet ke Buhari, tregon profeti Muhammed Mustafa alayhis salam. Edhe i ran Zoti i ko relativisht gjatë. Dhe ja çopot njëjtin engjëll si varfanjak. Vesh keq me rrecka si i varfër, engjëlli i madhit Zot. I shkoi të parit. Tha, o filan, ti e shef hallin që kam. Zoti pas ka pa me të mira. Tha, jam ustar, kam ngel në rrugë. Ke mundësi me mpa me në i diçka. Zotin kanë parin, ty pastaj po të shoh si sebeb. Tha i, a mu më gjete? Na mytën hallë, tha dhe ty të kisha pishman. Dhe ty të mbajnë mbi shtëpinë tha vazhdo rrugën. Tha, engjëlli i madhit Zot siç e kishte porosit fuqi ploti. Tha, kam dëgju që ti ke qenë kështu dhe kështu. Jo tha i kam trashëgimi nga të parët e mi. Se i tha ke qenë i varfër, ke qenë me lebroz, ke qenë i mbarum. Total që njerëzit në rrugë. Tha jo, më ngatron me një tjetër, për Zotin kështu do ta diti. Tha e kam trashëgimi. Tha më shoh se gënjend kthef Zoti siç ka qenë.
Kështu i tha, qofse gënjen atëherë, të kthej Zoti siç ke qenë, dha kështu u kthy. Dhe i shkon dytit. Tha o filan e shef varfrin time, udhëtar jam kam ngel. Mos Zoti ty të shoh shpresë. Tha bare madhe mu bore. Kam veten, kam familjen, kam këtë, kam biznesin, kam tregtin dhe ty të kam, vazhdo të lutem lerat. Shif kënaj tjetër. Tha o filan, po s'ke qenë kur kush i pasurisë ke pas, i smur ke qenë. Tha kam dëgjuar që ky ke qenë ti. Jo, tha unë kam qenë gjithmonë pasanik. Qofse gënjen tha, të kthej Zoti siç ke qenë. Tha ashtu u kthy. La ilaha illallah, tani muslimania. Mos luaj nga këto parime kurt, begatofti i madh i Zot, se çdo gjë e kemi dhurat nga Sundusi i madh i gjithësisë, i qofshim fal atij askush s'kemi qenë nga i piku i kemi ardhur gjithë. I shkoi të verbrit dhe i tha, në hall jam të madh siç më shikon. Mas të madhit Zot, ty po të ma i shpresë se po më ndihmon. Shive tani muslimani. Tha, pa dashmi i thonë ai që ke qenë filani engjëlli, i tha vetë, tha o filan, kam qenë më në hall se ty. Kam qenë i verbër, më pa i madhi Zot me shikim. Kam qenë i varfër, më pasuroi i madhi Zot. Tha, i shef pasurit e mia, tha i po. Tha, merr çfarë dush edhe lën çfarë dush. Kështu i tha. Dhe engjëli u gëzu. Tha, unë s'marr kur gjë, engjëli i madhit Zot jam. Sundusi i madh i gjithësisë, tha, u kënaq me ty, u hidhru me dy të tjerët. Laula ni'matu rabbi lakuntu min al-muhdarin. Tha, mos më kishte pa, kjo është esenca e Islamit. Me atribuat që i takon. Ti si e kur gjë, i infarkt me të ndodh, ke nevojë të mbaj xhamatin me të çunë në urgjencë. Laula ni'matu rabbi, mos më kishte pa i madhi Zot, than xhenet me mirësitë e tij do kisha qenë zjarr me ty. Dhe ne themi mos na kishte pa i madhi Zot dhe inshallah na shikon deri në çastin e fundit na çon xhenet. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tasmi'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Elajna ahsan al-kalam yablaga an-nizam. Kalamullah al-malik al-aziz al-allam. Lavdet mëdha i bëjmë Sundusit të gjithësisë që na udhëzojnë në Islam. I lutemi Allahut madhërisëm asnjë mos dalë sot nga xhamia të na fali Zoti i gjithë gjinavet e jetës. I lutemi Allahut na falin ne, familjet tona dhe gjithë umetin e Muhamedit alayhis salam. I madhi Zot të qofshim fal, na i fal, mëshiro dhe begato baballarët edhe nënat tona. Ato që janë këtë botë i madhi Zot mbuloj me të mirat e tua, ato që kanë ndruar jetë ndriçoja shpirtin i madhi Zot atje ku e kanë. Na i arsimon, na i bot moralshëm, na i fal dhe mëshiro të rinjtë dhe të rejat tona. Na i nxirr ato i madhi Zot nga bota e veseve për në botën e virtytit. Lutemi fëmijët tanë, na i bësh i madhi Zot shkencëtar, dietar dhe hafiz Kuranit famlart. Na i ruaj i madhi Zot ato nga çdo e keqe. Na bot jetojmë si njerëz të devotshëm, të vdesim si të devotshëm dhe në çastet që japim shpirtit jesh i kënaq me ne i madhi Zot të qofshim fal. Na jep xhenetet e Firdausit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. I madhi Zot nëse na dërgon në xhenet, na mund sot ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde, ti je më i bukur, më i madh, më i lartë të qofshim fal. Një vlla e ka gjyshin me trompoz, Zoti ja shëroft. Edhe i vlla e ka merak se pret siç duket fëmia parë që nusja e vet lindi dhe kërkoj dua nga ne që t'i vi fëmia me marsi, me begatin këtë botë. Amin. Dhe Zoti na dhon marsi dhe begatin familjet tona. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allah yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa qimus salah.